Pas vizitës në Turqi, presidentja Republikës e Kosovës Vjosa Osmani ka vazhduar një vizit tjetër në Maltë. Atje, ajo është pritur me ndërime shtetrore nga presidenti Maltez George Vela, të cilin e ka falenderuar për mbështetjen e vazhduesh për Kosovën dhe të ardhme në saj në bashkimin Evropian. Presidentja Osmani e ka cilësuar të nevojshëm pranimin e Kosovës në bëjë si një parakusht për pace e stabilitet në Evropë. Në këtë takim, Presidentja Osmani ka kërkuar nga Malta ta mbështes edhe me te i Kosovën në procesin e antarësimit në organizata ndërkomtare. Gjatë ditës, Presidentja Osmani është pritur edhe nga kryetari i Parlamentit Angelo Farugja dhe nga Ministri Ashtem Evarist Bartolo. Presidentja Osmani ka tëksuar se në kuadrë të diplomacisë parlamentare e pretendime në Farugjas dhe të parlamentit të Maltës në mënyrë që dhe Kosova të arri të përpatsohet në organizata ndërkomtare.